Gazeta më e madhe gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung i ka kushtuar një artikull të gjatë dhe fshikullues marrëdhënies së kryeministrit Edi Rama me mediat i titulluar Aty ku riedukohen gazetarët. Teksa citon presidenten e Komisionit të Bashkimit Evropian Ursula von der Leyen, që shprehi se Shqipëria i plotësonte kriteret për hapjen e negociatave. Frankfurter Allgemeine Zeitung shtron pyetjen retorike. Kryeministri shqiptar Edi Rama ngacmon gazetarët duke i kufizuar aksesin e informacion dhe duke i kërcënuar, vendi i tij tani është i vendosur t'i bashkohet BE-s. A e din njerëzit në Bruxelles se çfarë po bën Rama? Shtypi lir, pyet më pas gazeta, duke sqaruar se ky lavdërim që Leyen bëri për vendin ju duk si tallje gazetarëve shqiptar. Kjo për shkak se liria e shtypit në shtetin e vogël ballkanik me 2.8 milion banor nuk po ecën fare në drejtimin evropian. Mediat më me ndikim kontrollohen nga një grush sipërmarrësish dhe politikanësh të pasur. Dhuna kundër gazetarëve është e përhapur dhe ligjet e medias mbrojnë kryesisht më të fuqishmit. Artikulli i gazetës vijon duke u shprehur se Shqipëria zë vendin e fundit në Ballkan në klasifikimin e reporterëve pa kufi. Shkrimi i prestigjioses gjermane thekson se kryeministri autokrat shqiptar nuk e duron dot median e lirë. Për ta evidentuar edhe më tepër këtë fakt, artikulli përmend episodet kur Rama tallej me gazetarët para kamerave duke i etiketuar si kazan, parazit, derra dhe prostituta. Sipas gazetës, agresioni verbal nuk është rruga e vetme që kryeministri Edi Rama dhe ministrat e tij përdorin. Shumë shpesh ata marrin edhe masa ligjore. Gazetarët e pabindur paditen rregullisht për shpifje. Fushatat e urrejtjes kundër përfaqësuesve të shtypit janë gjithashtu të zakonshme. Për shembull, media proqeveritare e cilësoi gazetaren britanike me bazë në Shqipëri Alice Taylor si një spionë ruse në shkurt të vitit 2019. Edhe më absurd duket krijimi i agjencisë për media dhe informim, e cila është themeluar shtatorin e kaluar. Superautoriteti i ri ka marrë përsipër punën e marrëdhënieve me publikun të qeverisë, të gjitha ministrive dhe autoriteteve dhe cilësohet nga gazetarët shqiptar si një ministri propagande. Ai drejtohet nga Endri Fuga, i cili ka qenë drejtori i komunikimit i Ramës për 9 vitet e fundit. Por sado i fuqishëm dhe i vendosur që është Rama ndaj gazetarëve dhe medjave, ai njëkohësisht është jashtëzakonisht i ndjeshëm ndaj kritikave për përkeqësimin e lirisë së shtypit, thuhet ndër të tjera në artikullin e Frankfurter Allgemeine Zeitung. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.